Luiz, fenomeni mori rreth 2 milion klikime për 2 orë në Instagram. Luiz Ejlli është një prej personazheve më të komentuar në shtëpinë Big Brother dhe është rikthyer në stacionin ku tërë shqiptarët duan të ndjekin kur vjen e Marta dhe e shtuna. Por e ashtu quajtur e trekëndshja magjike e Big Brother, Kiara, Luiz dhe Efi janë më të pëlqyerit. Gjatë një gare që është quajtur në Big Brother Talent Show, ai ka kënduar këngën Jeto dhe jetën time. Një nga hitet kjo e viteve 90. Ai për momentin ka arritur të marrë mbi 1.800.000 shikime për afër 400.000 like. Pra mund të themi se ai është një fenomen dhe këtë gjë e ka treguar qartë.